Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka akuzuar Serbinë se dëshiron të nxisë një luftë në Ballkanin Perëndimor. Duke folur përpara studentëve të Universitetit në Drake, në Iowa, ajo shpjegoi se çfarë ndodhi gjatë sulmit terroristë 24 shtatorit dhe tregoi se qëllimi i Beogradit, mandat i atij agresioni, ka qenë aneksimi i veriut të Kosovës. Ishte një plan që të destabilizonte të gjithë Ballkanin Perëndimor dhe na ktheu në vitin 90 të mbushura me dhunë. Fatkesisht, këto dëshiron Serbia, ajo është ende e udhëhequr nga mendësia e viteve 90. Ata duan të rëmbejnë territorin nga fqinjet e tyre, duan të shkakton më shumë vuajtje dhe luftë. Ne duam të mbrojmë paqen dhe stabilitetin në vendin tonë dhe më gjërë. Sepse e dim se sa vuajt i popullu ynë dhe sa vuajtëm të gjithë të tjerë në rajon për shkak të mendësi që ekzistonte në Serbi në vite 90. Presidenti e konfirmoi se angazhimi më i madh i trupave të NATO-s në Kosovë do të bëjë që të shmanget përsëritja e sulmeve terroriste dhe hyrja e njerëzve të armatosur.